Rane Preshev me programin edukativo-shëndetësor 5 minuta shëndet. Për të cilën do të flasim sot është sëmundja e gripit. Çka është gripi? Gripi është infeksion viral i rrugëve të frymarrjes. Fillon papritur, zgjat 7 deri në 10 ditë, kryesisht përhapet gjasinës së vjeshtës dhe të dimrit. Shumica e njerëzve të i kalojnë gripin në mënyrë të lehtë apo shërohen plotësisht, megjithatë të moshuarit, fëmijët dhe personat të cilat kanë imunitet të dobët mund edhe të vdesin nga komplikimet e gripit. Sa i përket statistikave se sa njerëz i prej gripit, kemi statistikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku afro rreth 200.000 njerëz shtrohen në spital për shkak të gripit, ndërsa rreth 30.000 njerëz vdesin si pasojë e komplikimit të gripit. Çfarë shkakton gripin? Të thashë edhe më herët se është infeksion viral, kjo nuk kuptojnë që shkaktohet nga virusat. Kryesisht ekzistojnë tri tipe të virusëve, tipi A, B dhe C. Mirë po zakonisht është më i shpesh tipi A. Fale dhe mundësia e marrjes së virusit përmes kontaktit direkt me objektet të cilat janë ndotur apo kontaminuar më herët nga personat të cilat janë të sëmur me grip. Gripi është i ngjajshëm me flamën apo ftohjen, mirë po ka një ecurim më të keqe. Cilat janë simptomat e gripit? Se simptoma karakteristike të gripit janë temperatura e lartë, drobitja apo lodhje trupore, dhimbje muskulare, dhimbje e kokës, dhimbje e syve në dritë të fortë, po ashtu përzirje të lukte, që zakonisht kjo ndodh tek fëmijët, po ashtu kemi kollitje dhe të shtitje, duhet të sigurohemi që kollitja edhe dhimbja trupore apo drobitja mund të zgjasë edhe më tepër, që mund të zgjasë 2-3 javë më shumë krahasim me simptomat e tjera. Si diagnostifikohet gripe? Diagnostifikimi duhet të kemi rëndësi në marrjen e anamnezës, sepse mjeku mund të vendosë diagnozën në bazë të simptomave, që zakonisht në bazë të simptomave vendoset gjasinës së vjeshtës dhe dimrit. Dërsa në sinët e tjera duhet të bëj edhe ekzaminime shtesë apo teste, si për shembull mund të marrë mosrën e lëngshme të hundës apo mosrën e një gjaku, ndërsa mund të urdhëroj edhe bërjen e një rentgeni të raksit apo të gjoksit në mënyrë që të shohë mos kemi ndonjë pneumoni. Pneumonia është një inflamacion i mushkrive që zakonisht shfaqet si komplikim i gripit. Si trajtohet gripi? Atëherë për trajtim preferohet regjimi i shtrate, do thotë që pacienti të qëndrojë për një kohë të gjatë i shtri në mënyrë që të pushojë sa më mirë. Me antibiotik nuk është një sëmundje që mund të shërohet, pasi që këtë e shkakton viruse, ndërsa antibiotikët jepen kundër bakterieve. Ndërsa me antiviral, vetëm se shkurtohet kozgjatja e gripet. Mirë po ekzistojnë edhe barna simptomatike të cilat i lehtësojnë simptomat, e si që janë ibuprofeni dhe paracetamoli të cilat jepen për lehtësimin e dhimbjeve muskulare, po ashtu edhe për temperaturën. Po ashtu jepen edhe shërupe për kohë, sprej apo pika për hum, si dhe duhet të kemi kujdes në dhënjën aspirinës, sepse aspirina nuk duhet të marrin fëmijët në moshën 16 vjeqare, sepse mund të paraqes një problem mjaft serios, mund të paraqes sindromën rej. Të preferueshme janë edhe banjat e ngrota, sepse lehtësojnë dhimbjen muskulare apo dhimbjen trupore, po ashtu edhe gargarat me ujë të ngrotë dhe të kriposur, të cilat e lehtësojnë dhimbjen e pytit. Rëndësi mjaft të madhe ka edhe konsumimi i lëngjeve apo marrja e lëngjeve në sasi të mëdha. Çfarë preferoni të bëjë pacienti në menaxhimin e sëmundjes së gripit? Preferohet që të merrni vaksinën e gripit çdo vit, të pini sa më shumë lëngje, së paku 8 gota në ditë, sepse lëngjet ndihmojnë në hollimin e kërbasës, e kërbasa është një sekrecion që dal nga mushkërit. Ndërsa tek fëmijët, të cilët të marrin qumsht, duhet së paku gjatë kësaj periudhe të ndalohet konsumimi i qumshit, sepse qumshti ndikon në trashjen e sekrecioneve. Të ndaloni pirjen e duhanit, sepse duhani ndikon në shfaqjen e komplikimeve të gripit. Pushoni sa më shumë që të jetë mundur, vazhdoni të pushoni edhe pasi që simptomat ju kanë kaluar apo përkatësisht pasi që efekt ju kanë larguar. Pastaj lani duar shpesh, kontaktoni me mjeku në qoftë se keni shtangime në gjaksë dhe frymëzënje, në qoftë se keni
këlbaz apo kollitje me këlbaz me gjak, apo në qoftë se kollitja dhe temperatura përkeqësohet. Mjekun po ashtu duhet ta kontaktoni edhe në qoftë se keni dhimbje apo sekrecionin nga veshët apo sinusët. Çfarë nuk duhet të bëj? Atëherë, çka nuk duhet të bëhet është që të mos shkoni në shkollë në qoftë se mendoni se keni gripe. Nuk duhet të konsumoni ushqim me anë të pjatave dhe gotave të njëjta me pjesëtarët e tjerë të familjes. Nuk duhet të lejoni që të keni kontakt me persona të cilat kanë sëmundje kronike apo imunitet të dobët. Po ashtu, po e cekim edhe një herë se aspirina nuk duhet të jepet fëmijëve në moshën 16 vjeçare. Kush duhet të vaksinohet? Personat të cilët duhet të vaksinohen janë të rriturit mbi moshën 50 vjeçare, po ashtu edhe fëmijët prej moshës 6 muaj deri në 5 vjeç. Po ashtu duhet të vaksinohen edhe ata personat të cilët kanë smundje kronike apo kanë imunitet të dobët. Tek smundjet kronike mund të hynë smundjet e mushkrive, mëlqisë, veshkëve, si dhe diabete. Po ashtu duhet të vaksinohen edhe gratë të cilat planifikojnë të mbesin shtatzor, po ashtu edhe ata personeli mjekësor dhe të gjitha ata persona që kanë kontakt të vazhdueshëm me njerëzit. Çfarë nuk duhet të bëj? Ata persona të cilët nuk duhet të vaksinohen janë ata të cilët shfaqin alergji ndaj vezës së pulës, kanë pasur alergji më herë ndaj vaksinës së gripit, të fëmijët nën moshën 6 muajshe, si dhe ata persona të cilët kanë temperaturë të lartë, ku këta të fundit duhet të vaksinohen pasi që temperatura t'ju ketë kaluar. Falenderojmë Katrin Agion për këtë prezentim të mrekullueshëm. Ju falenderojmë për vëmendjen, shihemi javën tjetër.